Me qeleshe në kokë, Luiz Illy nuk ditë ndalet në koncertin e tij të radhës në Londër, duke marrosur edhe vajzat të cilat afrohen për të bërë video dhe foto me të, madje mund të themi gjithashtu se ai ka kaluar momente mjaft të bukura, të cilat duket se janë të paharrueshme për të.